Jeni Shoko Soba Gaming TV, unë shuki Ardita 3. Ame që fundi loje stama që është duhet në pështu të 3. Këtë pjesën dojna me eksek dhe kene qyra dhe djejën për dje. Treshi kena vyt Dead the Fish. Okej. Master dog. Man, we need to talk. I got a problem I need your help with. Shaka me botash ky. Nale. Tash, da qat na pik. Edhe ky është misioni më i madh nga GTA 5 për mua na shta. Edhe për ju. Se di të Lester do të shku, që shpia Lester ke çtu. Për fillim kena me shku të Lesteri. Edhe kena shta një orë kena me lutë GTA 5 fundi lojës. Tash një orë na kena më knaq për aqit fundin e lojës që është tash në epizod para 3 epizodave dhe para kjo është e treta para 2 epizodave që është tash me 175 subscribe e kena njës 1750 se me 2 prillim për aqit fundin që të 2 epizode para 1 orë e njëzoha tash edhe kjo e fundit ma se të tila e më kom pak pun të shpia me të shpis të hanën kom të shkja me kry kene me pallë ju Kosova Gaming TV, të martën me civjen, këna me dojnë, e këto i njëzohë për mi këqyri ti dhe të hone dhe të martën, e për të markurën del epizodi 90 dhe me ke u gjoj e hajsti ka më kënë, tishka ma ekstra që po menoj une, isha olla del vetëm, bo që shduhet të aman, edhe kini mi prit ato top 5, se dini u shkaj ato top 5. Veq ka me dalë të martën ose të markurën, ne kina i gjizu, e ju kini mi këshyrë. Në arrohu në thasht top 5 e më shqit një pjohës. Qysh thasht, ne e në nështë atë parë, në nështë apo të sigur që mund e qena në atë parë, që kina bo shqipë këtë a 500 fundi kalimi lojë skate komplet, përveç 2 misioneve që në gojnë ato kamionat e kjerën e për kombin e bankës. Tu që kënë me gjithë që s'ku mujtë me njëzu që ku posë telefonin me bateria dhe s'mujtë ato ju kënë ka 5 minuta po s'ka dhe është asë prish punë s'ka dhe atë për nëjën atë parë këtë lojën që e kina që këta 500 shqip kalim misioneve që është tuk që edhe që që përvena videot ka një ose ty para këtynve atit ku e ku mujtë Trevorin që përvena me që është i pare që e ka bo këta 500 shqip menyr profesionale që po thot taj menyr që opa që shpje këtina këti posit a tash këto filma duk mi hek se shumajt e i lojnë qynëm se goti një orë kam e zvot komision po menoj une dhe dit të dhët minuta sigur që ka këmë tjeri për Zoha Gaming TV Studio të tash u tha me myt Mike'in, me myt Trevorin e dish tash kjo është nervoz shako me bo se për ato se ka boj mërë që i ka mytë atat e dytë, se ku më bësë se i une. Dhe që është pjeho, që ki komitera televizora dhe motore e krona. Shë ku me shtu në aty ku me shtu që... Jëmë të e fëqyë shpijën se për nërë parë që i apëshim më ila mësidhë të shpijën dhe. Jackpot! Bloka atje, Rami. DVD-e atë video të djena të telemonitorat të përcel këtë qytetit. Tash, këta përbojmë plan njëngët me ushtrim private, me atë ushtrim tjetër që nga nga njëngë nga kajstë në fundit, me Davin, me Murray, maybe s'podin këtë. Për një notë, s'po din që është shëka me vojtë të kamë një që e grafikën atje aty
5 giga 2 hard disk. Tash këta kanë me kombinu Lamarin. Ha, për e thyrë Lamarin qenë e vete. Ale, po përshetë dialogin e Lamarin se s'du të bëndigju. Opa, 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 opa. Du të me shku të shpia Lamarit me marrë. Edhe kina me shku tash. Në ke misioni fundit mas shumë ti që e kumë prit. Në ke kumë prit përshka këpja qitë fundi, po në përqenë se pajton të tratë në fund. Edhe kina me po përshka. Opa, të dhe të edhe një api misione me marrë të mlaj. Në këta a 5 e po fjale për mu. A për do e to në ashta jo. Dhe dalim, dalim kometa aty shkryn një për mosh. I vogë, të me ke minutazha vogër. Kjo kështu, kjo ashtu, opa. Klink, Lamar, kjo. A dhe ma shkrej. A të s'kon kone fri. Klink. Tytyt. Hey look, hear me out man. If it's too heavy for you, you can back out, don't drown. Check pot, 1 km and 20 stop. Man, we got a real problem, dawg. My boys, man. Well, we trying to save you. You actually doing something for your homies for a change? Hell yeah, I'm eating. 100 meter, 1 km. Who wanna clap your homies? Who don't, nigga? Chinese doing some FIB cat, the rich white ass. FIB, jem të vok ta plan. FIB në zdiqka. Se u të lezu ma shumë të këshu, opa, ka jenë përshku me kjerë, nuk ku më preti qysh. Ja. Shoftu, jena më një, më edhe kënja të përra. Qysh ta shok. Tash, ky të dytë ka me kushtu, a ta se tim që ka me kushtu edhe shka ma mirë, ka me mirë që ato që jera në këllim. Lo Santos. That don't change who my homies are, nigga. It don't change my family. Look, man. Do it. Mike won't travel to the inside. Can you stay out here and let us know when the bad dudes is coming? I got it, man. Këtu mena, këtu kam e ndot, edhe dishka kini me po dhe vetë. Ade. Hello. Ja, këna e Niko Bellic. Gjëta e kote shit. Easter egg. Nashta dhe, nashta jo, po 100% që treva dhe nërë, haha. Këta dy të e majt njën e kjetrin, në ce, në zoom. Shkërë në nërë, një shpëtu. O, po përshit grafikët asho. Hey, hey, hey. Tash ky kam i shty me fjallë të me ke të tret kam u shty kërkush mos më mytë këta tret me mytë njane që trevare mushken unë ujë popi dhe i sa poponi këta ky pëqërë tash këta pikëtujt do të me pështu se ka orda e valdhe ushtrije ma e fort ushtri pikët posht ushtri pikët për mas ok shuj se hekët rundin e pare hekët mune taj atjeta qëjim që ka fund qëjim së përshet i këtë sen qëjim të shet tjes të të Michael Posit atjes e heka një në snipe dhe një ka kaktu. E ka ma këto. This one's mine.
pe cogar tun buj. Ela ce știu ce ova. Stria mai fort call tu. Când am mai șot să mă iau la fort net încă la mi vita. Sunt azini pe smoda. Go to Lamar. Cash to Wit, cash to Rock. No, cash to Zoom. Show like that dude thing made a call. Hold tight, dog, please, hold tight. Hey, it wouldn't be right if I didn't have to save your ass just once. Save me? Nigga, I just want to save you. I didn't even drop fucking everything. Hit the fucking so what's the difference between this and our legs in the hood? Difference is simple tons of gold, homie. Mai venim o gema. Hai de zis pomul în jeep. Ești ca mă vește că e real. Ha de bat. Da, ha, doi fac. Și își două, de ta acas. Can you stop being an asshole, please? Headshot. Let's get heavy out here, dudes. Let's just fuck first person. Look at Jasmine with the push from first person, but... What's the problem, T? I'm gonna do my shit. Aruncai ții tot, te tremuri în armă și cu minimul. Trevor, ești de lendum, unde s-a făcut să ai de zăva pe partid. Nu costă de lendum, tu scop tu, mă, ce șeva. O partid ar mai șpetut, nu știu, tai, atine. Come on, T, cut it out! There you are, you dick! O, ce cu vocă. Hai de mă, tu. Hai de gura, Dilni. Ui, zăpali de pe jur atât de mult. Ca da, le șoc. Nu s-o putni. Chiar chiar nimeni am vrea. Ce-o ia, uite?
Haide pe nas, e să tușe. Old site. Și tot trebuie. Merită tu școală de poștă, n-alt, aaa, penalti, n-am erau gata, minimul pe bala, Franklin. Nu știu să n-am poată ta în ea. Shock pack under previous folia se can you bother that? Ah, tai com maran, ali com terpo. Marco mana. Hey, come on, to. Uite, tu, uite, unde simt eu po. Mai crotet, po, de normal, sunt bă nervos, taș. Noi trei. Oficial. Caroa, nena, caroa, trebuie. Trebuie ți-a nipo cu Joe. Nu se întâi nimic. Ata într-o ala nena. Ce costă un răsoane în mor? A de șapte poștări. Poate 20 minute a ciusă misiunea de gână. Cric un bloc cât. A zgă bovșa. Ce tu? A cric nino. Cric tu che? What is next? Șo? Da veche. Și am orpăș. Hai, goni. Really mystic. Holy Dave North. Dave North. Dave North. Dave North. Dave North. Dave North. Dave Крейт пошкай на паркера две тачи пошиет. Че я тебе покалён попчурс. Сама кока. Лос энд энс. Ага. Кю, пошкай ка Тревор и вет, и Майк. Франклин и пошкан вет, Тревор и пошкан дикун. Се промен и пу. А Майк видишь хама Лестери. Ся телефон и так. Принцел, кю таш. Look, I
Da, trebali pojnem rovo, sa pravava. Si zdo her pošavan, te mege čajno zbogam i ti. Eu te-am blocat, ce se mai poate? E cazul, cușeca, filu, luptă. Cum rective? Ok. Peti murul de turat. Ata duci ce am nevoie, asta nu se schimbă mult mi po. În așa că am nevoie. Brand plini, așa că am po, unde cum e luptă, mai chiar, să rog că am mult mi po. Kilometra, nu știu, cadă. Tu vezi, nu este pe fun avet. Cunelt, une. Am mai pe. Cât canion în care am hec? Și-o pună, opa. Și aia ne-am mai pe necru. Lamar Davis, disrespectful ass motherfuckers trying to break the order. Who's this peck of wood? Tati, am făcut, se va fie, opa. Și te ajută, ce-a făcut. Rugoce. Balas. Nu-i de tot. Profilim. Chere, înseamnă să-mi dă. Nu-i de tot, profesor. Taș, poșcă-i la te. Opa. Nu avea pe Android. Mai pe ca cui pun vet, ca și vina cui au ștafă pe mi cui. Hai zic că cam am vit. Zing. I'm moving on Haynes. Last chief, you can patch him into his radio mic. I want a last reminder of what an annoying prick he is. Hello. Los Santos. A city of saints. City of sinners. Emission. Uita, lipul. Da, am făcut nena, sunt mult mai jet, așa. Am cert cu ovala. Trebuie ca mi-a șobit, aici mi-e bine. Cum chiar e tași, rog de caos. Și-a pățuia tiepă. Nu pe notul.
que os pedras petulizistas. Já só, pop. Já está na minha guia das. Ela que eu crime por um navete. Când pini te vei mai puna mai zoșme, mă dăm un șpet cruie, mă. S-o îndrept, hai la vei mai că mai acolo. Nu șef, mă, ce tu. Hei, Lester! I dealt with Haynes. You got a location on Devin Weston yet? Puna, the travel is taking a trip, Dash. Yeah, Mr. Ching. Tot cum ce-a fi prin șum. Paramenoare mă motorul mă pune tu. Hey, the old man's here. He's leaving the Beast Club. I'ma do it now. Ai pe tormas pe tâncavul. 3 misiuni fel așa. Tam am 3 viață, 3 iar când decce. Uite sa cash in sea. Mineralor, da. Mineralor cu 500. Ce asa vin pe chop. Creep una altina, ta asa de pusca mai tine. Qu'on veut des petits. On y a encore une petite vienne. T'as installé une déco. Là je. Ce va pas zé de quoi avec. Tu vas spier. Tu peux faire la partie. Ceau, opa. Ce-ai cu un șef. Ce-ai scumet jet-a. Oi. Calil. Ce-ai un ghebec. Oi. Ce-ai de ghebec-i.
60 km așa că n-am auzit. Ale ne se pritanim je epizod që shtu si shpet e shpet një shkam kalimi hojstit. Që shtu që mësërën me bol, like, share, comment, subscribe. Përnde që në keni për cjell ka 400 views, a ka pos shto video përmi 400 views, a kalimi misione e këta përshin ka pos, mi më pogot edhe kalimi views a do video. Uși pa benzin këtu, po s'ka... s'ka nevoj. Tash gati, ka pos edhe video për minimi viewsa, ka pos video edhe me 150 viewsa, po tash normali ka... ka rejt e laj viewsa. Po, shka e mbo, me esen kina ka bu, me esen se ku mbo mirë. Po s'bazini pak male, se sësht... Nuk është qa qlet me lujt lojën, më fokusnu lojën dhe me këshur kamerën, me folën kamerën. Po të lojët edhe truni edhe kryja. Jo, në zetë që sot i dy ti kërën është në delë. Me 6 prida, me 5 prida, me 7 prida, se di. Po kërësore e delë, 4 mujtë do t'i. Janari, shkurti, marsi, se prili. Të lujtë do t'i gëta, nëra 8 majtë. Jeni mësu më shto dit nëra 8 me lgëta 5 kalimi misioneve. Vetëm shkurti ku më lujt, për 2 dit i ku më lujt 30 misione, se ku më pas pak probleme shkurt me qipis. Qka, privat dhe me kësë nukon të ku gjë rezik, po që shto të kom puna. Sku mujt shumë komitar me najt. Ku më lujt me 18 shkurt ku nke pavarësia, me 17, me 18 shkurt deri me 3 mars, me 4 mars, pos misioni. Qështu që shok që po vazhdojmë, edhe 300 metra koti që fundi lojës ku në vjen, të tret kanë pështu, në që në epizodat kalim që i mytëm paratën funin edhe Michael-ing. Qështu që apet kjo fjore që s'pëmuj më shka më zonë se e mbjot do t'i di ure t'i shka t'u i gjezu që më riva erdo të veri t'eshtë më zonë po po pres me ndru kua që e vup ta shvinë edhe ta dyt. Ja këto nëhet për mi kjerë. Michael i pari. Hej, me ku ti. Amigo. Që ta shpo vje? Vazhe një cigare, kus cigare ti jo. Në gjyti këtë cigare, në fakt pisoj për nësë po këtë cigare. Shok, së përdisha me fonë, falderit që nga kini njekë dhe me kështë do ditë, mora.
Nora tat med nora gjash mas dite dikush e ka kshyra dhe nesrin video dhe mas nesrit po fajnderit a bret shum fajnderit shka me lujt ashtë cilën loj kalimi misione këta sa në ndrazin du të në vazhdu qysh thash ku pas probleme pak e për ato me njerë më ndërprej loj e sa taj ku mlujt dikun një janar ku mbo 30 epizoda përsham une kur ullën i bëjt 23 epizoda dhe mas të një muj dit ju me kshyrë jo une nesët aaa si akum bo une video në tash ata menojnë që une se kumë une sot përsham që tash i bëj 4-5 video edhe për një javë e pas ju video të sigur ta jo une përsham ku me ndan qytet smim me ku me ndan me shok ose me shok që me pit kafe a për ju me s'ka video nuk po nështu njerë e kryo obligimin bëj video mas ne dal qytet. Goodbye my old friend. Bup, jam shere këto. Shok. Vë. Më vë, fini dhe dhej. Shok. Fajnderit. Së kom të jetër sashka më thamë. Fajnderit, apo të shkuni në koment. A ju ka për qyri loja dhe i tash. Edhe më s'ku marrua dhe me isen. Zatë shumë. Uj, u bona. Treshja frikshme. Qyre shok qfar grafike. Qysh tash edhe një atash jo me lafdune. Jo mu lafdune i sen që epizodi me i gotë në GTA 5. Qysh tash edhe fillim videos. Nashta në anë atë por që e gina qitë GTA 5 në Shqip. Kalimi misioneve në Kosovë. Anë në Shqipni. Balkan. Shqip. Të forë Shqip. Shqipin të folë. Okej. Besër e kini në një epizod, nështë e pun kry. E qatit një hajste, qatë hajstin që i këmë këshyrë, në tre pjesë që i këmë këmë gjithë t'i shka këmë bërë mirë. Isha dhe tërë, edhe qështu që... Nëllat epizoda, nështë e 100 buën se i këmë, tash i kena ato misionet e vëgjel. Në kryet... Shka ke fotografi e tëja që ke pa kamet pa kry skileti e trevëri kështu që fundi lojë që Rockstar North Fajnderit Lacey Aaron Adam Dan Rupert Imran Andver Michael Adam Apet Klas Philip Stuart, Chargo, Mother, Rick, do emra së më spëdimi të ledzu mirë, Jim, Greg, Lan, këtë pandit të me që e ka marru që të lojtë mirë, bukur, shala mu i me avlo skip, William, Jones, Lorian, Benjamin, Kenji, Mother, Robert, Rose, Chark, Levers, Dave, edhe ka plot jënë që tu që shok 40 minuta video lot sa orë që ndo rrua shuke e rgjë fajmdejt që i ke kryt ta që i ke kajt ato sëm pat anej knej posh nëllt shumë që ka me ndodh që është pikpytjave që nga duri të shpija jonë nuk të ta që kina ka 15 milion se kina kryh hojstin me tren për kina kryh shtut që atë hojstin një këmë premtu munona me këthy edhe me bo që shduhet që shtut që shok mos aroni me bo me kina fillu me Frank të një lojen edhe me Frank të një këshynën me baru që është tash mësarën me bërë like, share, comment, subscribe fajmderit që në kemi për cjell fajmderit që në kemi qyrë qëto comment fajmderit që e kemi shkryt një video edhe për herë të fundit që jam një single player jo i këmë prentu hajstin me për këshyri mundona me bërë një dit
shkrive të GTA 5 mision, hajsti i premtimit, dhe qëtu që shok, fajnderi, keep smiling, edhe një api studios, në buq e kini, qëtu që... Opa! Buq e kini. Ja ta këthejnë edhe që këtë qëtë që Banja me do kështu të banja. Oke, neje, maje. E neje va. Se dim t'i shka. Prit, ma. Sko dar, prit, cë, vë. U prit s'po dim e bo këtë stilin, bo s'to dhe. Buq e kini. Lamar. Keep smiling. Pa, tu buf, tu da, la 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 la, pa. Sekunda, la la, ha? Puc e kini.